ke thënë që pas daljes tënde nga Big Brotheri, Ish-bashkëshorti të ka shtrënguar dorën, por në një formë më ndryshe, më pozitive. Po. Kjo do të thotë që ju nuk jeni ndarë mirë dhe pas daljes nga Big Brotheri, sikur u qetësuan gjërat, çfarë ndodhi sepse është interpretuar sikur ju nuk shkonit mirë dhe pas daljes nga Big Brotheri ai I tha dorën ndryshe diellës. Ah, po domethënë sipas perceptimit që po thua ti I bie që unë në Big Brother pas kam dhënë mesazhe të mira, atëherë pse më komentoni pa. Negativisht? Domethënë ju jeni të dyzuar dhe ju jeni të paqëndrueshëm ah. Jo. E para. Thank you guys. Po gëzuar një herë. Gëzuar I dashur. Gëzuar. Jo, nuk është e vërtet mënyra se si kanë menduar. Unë për herë kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë dhe për këtë jam shumë e lumtur, sepse edhe ndarja është bërë me qytetari, edhe marrëdhënia më pas, edhe në momentet që flasim, kemi një marrëdhënie shumë qytetare me njëri tjetrin, jemi prindër të përkushtuar që të dy. Dhe është e vërtet ajo që kam thënë, që kur ma shtrëngoj dorën, unë e njoh shumë mirë atë djalë dhe ai më njeh shumë mirë dhe unë lexoj çdo mesazh që ai më jep edhe pa më folur, sepse nuk flasim fjalët, flet energjia. Dhe unë e ndjeva dhe fakti që më shtrëngoj dorën më dha një lloj sigurie që sigurisht e një mesazh pozitiv. Që ka shkuar çdo gjë mirë.